Luiz ndau me Efin historinë e tij personale, se sa e vështirë ishte për të kurhyri për herë të parë në emision. Ndjehej se të gjithë ishin kundër ti dhe vazhdimisht ndjehej sikur po ecte mbi lëvozhgat e vezëve. Presioni dhe izolimi i të qenit në shtëpi kishte filluar t'i bënte një dëm, madje ai mendoi të largohej dy herë nga emisioni. Megjithatë, ai nuk u dorëzua dhe vazhdoi të ngulmonte pavarësisht vështirësive. Ai mësoi se si të përballonte stresin dhe tensionin në shtëpi dhe gradualisht fitoi mbështetjen e kolegëve të tij konkurues. Madje gjatë rrugës ka arritur të krijojë edhe disa miq, ndër të cilët edhe Efi, e cila ka qenë një burim i madh mbështetjeje dhe inkurajimi për të. Luiz i tha Efit se është i vendosur të fitojë spektaklin, jo vetëm për veten e tij, por për të gjithë ata që besuan tek ai dhe e mbështetën gjatë gjithë rrugëtimit të tij. Ai beson se fitimi i shfaqjes do të ishte një dëshmi e qëndrueshmërisë dhe vendosmërisë së tij, dhe ai është i gatshëm të punojë shumë për ta realizuar atë. Historia e Luizit është një kujtesë e fuqishme se ndonjëherë sfidat më të vështira me të cilat përballemi mund të nxjerrin më të mirën tek ne. Duhet guxim, këmbëngulje dhe gatishmëri për të përballur me frikën dhe dyshimet tona ball për ball, por shpërblimi shpesh ja vlen përpjekja.